Çdo të shtunë në mëngjes, katër njerëz në Tiranë merren me një çështje etike. Të shpëtojnë planetin. Vetëm sa ata nuk e dinë që po e bëjnë këtë. Bravo, çuro! Ej! Kujto se shof, eh? Po u shof me bluth për në gen! Hes më pun atje, hes! Më falë po një sekund me e i shytlin punën. Se jam su me punën këta. Gjëroj vetu, në shëf që kam kamerë ndërë, po ikë pra shprej këtim kë. Ikë të thash, ikë! Botën mund të shpëtosh edhe nëse e vëm pas një qëllimi tjetër. Ja, këto kam kapur sot. Zagonisht i kap një 3-4 kg pistiqe në ditë i kap. Po, atje i ndajnë atje, kështu, në plastike, në gjama edhe në kartona. Edhe, të shi, të i ndajnë. Si në Gjermani, mo, o Deutschland, o hiq, sa koshat ketë Gjermania, aq koshat do kemi edhe ne këtu. Është i peshki madh këtu mi goce, ja 23 kg mund këtë shkuar dhejta një, vetëm për atë dhe këtu. Do të kapi ti, do të kapi. Goce, jo, se mos e tregoj njeri ju, se po e morën vesh peshkatarët, që kuptim ka pasë. Ose janë këto letrat, letrat i qojmë të një fabrik që di bërse që i këthen nga letrë, tak, i këthen nga letrë, dhe më thonë. Është si që themi edhe ne që kemi qenë Gjermani, reciklim. Jam këtu për një mision shumë të rëndësishëm. Ai është të shpëtoj planetin. Planeti nuk shpëtohet vetëm duke vrarë balenat. Ja, na doli dhe dielli, s'ka për dalë sot. Po ndërkohë që pret për peshkun tënd të madh, gjuan edhe për peshk të tjerë? Ku ka peshk tu, mi goze? O, çuro! E! Ik me atje! Ik shpejt! Tu vetëm plera ka goce, vetëm plera. Planeti nuk shpëtohet vetëm duke u marrë me gjërat mëdha. Ka edhe disa gjërat vogla. Të... Po, këtu të unë vinë shumë njerëz që i kanë humbur gjërat, ta kupton, se këtu sum as i gjë, këtu janë. Po, misioni im është të heq të gjitha gozhdët dhe këto kapset të cilat përdoren për të ngullur këto posterat që i ngullin njerëzit në përpem. Merdi erë një huj, ngeli fiksim që se ndimova do të se edhe su morën vesh, se më tha, can you help me? Ta shi, can you, ka nëzë që ta shka sa dushtu, futu gjejtë që dushtu, kurse help me si a gjejtë do të se s'po e kuptoja, që po thoshtë e din. Ua, e kapi, kapi, mërë se e kapi! Ha, e ka... Keni mënduar në njerë të bëni deputet, kandidoni për deputet? Të ashti unë s'ka menduar, të më drejten, po ma kanë kërkuar këta banorët e zonës, elektorati, ta qujmë në thojë za këtu, po unë nuk do të pranoj. E di pse se duhet i rish punës në kokë. Po, misioni im është që të bëj një projekt filmik dhe të aplikoj në Danimark. Këtu do ndërtohet, prej atje do vi një autoban, ose si që thoni u shqiptarët, autostratë, se të shme u bën vite që jetojmë Gjermani. Isha dhe kap dhatë të tjetërën, tja jap gruas. Aji që udhëton me makinë, të shikoj jeshillëk, të ndjej aromën e jeshillëkut. Tani çmimi i parë aty i ka një javë falas, të gjitha i ketë paguara. Por që puna ime momentalisht është ta bëj sa më shpejt, ta mbaroj sa më shpejt se këtu ti vjedhin një det. Kam edhe një projekt në zyrë, nëse ashtu po të keni kohë, unë ju atregoj, pim një kafe dhe... Ajo, falenderoj, ne boll kohë, ju humbëm se dhe ne duhet t'i... Jo, unë ju falenderoj juve, unë ju falenderoj juve, më vjen keqë, më vjen keqë. Se kemi dhe makinë, fani një sekundë, se nga që... Pa tjetë. Altin, Altin, ti i ke qelsat? Ja. Altin, të lutëm, kontrollo pak, se nuk po i gjej qelsat. Altin, unë i kam humbur qelsat. Jo, jo, këtu të ne nuk humbë as gjë. Maksimumi 3 dit i ke ndorë qelsat, do t'i gjejmë, do t'i gjejmë. I kam humbur qelsat. Kërko për i pa qërë të atje poshtë, o qurit? Unë kam punuar në një shoqatë vullnetare, po më pushuan nga puna aty pa të drejtë. Tani punoj vullnetare e pavarur. Më falë, po,
si vullnetare dhe ju pushuan. Po. Janë qelca makina, kanë edhe një glob. Glob, s'ti qa thema. Vase kërë globi këtu? Kërë janë qëshke glob? Jo, kanë një glob. Të vë po kërkat? Kua qelcat? Po që... Po alej mu... Në, të bjerë më qelca shtu! Si le më qelca se janë të mitë, more! Më jenë qelcat! Është ka që thjeshtë ta shpëtosh planetin. Fundja bota jo nuk është gjithë tjetër vetë se një lodër e vogël në duart e një fëmije. U fikët.